Në gjykatën e Durrësit, për herë të parë palët ndërgjyqëse nuk janë shqiptar. Një trup gjykues nga Stokholmi i Suedisë kanë përritur në Shqipëri për të marrë dëshmitë e 7 dëshmitarëve okular të masakrës së vitit 1988 në burgjet iraniane. E gjitha kjo në kuadër të gjyqit që ka nisur më 10 gusht në Stokholm pas arrestimit të një prej të dyshuarve si ekzekutor të kësaj masakre. Mbi 30.000 të burgosur politiku ekzekutuan pas gjyqeve të parregullta. I pandehuri Hamit Nuri akuzohet për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Jam shumë e lumtur që gjykata erdhi këtu në Shqipëri pasi unë jam një nga paditësit e kriminalit Hamit Nuri. 6 nga vëllezërit e mi u vranë nga regjimi kriminal iranian, ndaj ky gjyq pas afro 40 vjetësh më bën të lumtur. Unë kam dëshmuar më parë online për gjykatën. Më pas gjykata vendosi të marrë dëshmitë e tjera këtu, duke vlerësuar rëndësinë e çështjes. Sot, para gjykatës, u paraqit Muhamed Reza Zand, që ka vuajtur për 11 vite në burgjet e regjimit iranian, dhe është dëshmitar okular i masakrës. Gjatë seancës së parë gjyqësore, një numër i madh të mbijetuarish, dëshmitarësh dhe familjarësh të viktimave kanë pritur jashtë dyerve të gjykatës, ndërsa besojnë se për herë të parë drejtësia është vënë në lëvizje për të ndëshkuar ekzekutorët. Unë jam i vetmi mbijetuar i familjes Shafaei. Regjimi ekzekutoi të gjithë familjen time. Gjykata erdhi këtu për të dëgjuar dëshmitë të mbijetuarve, pasi 30.000 nuk janë më. Ky gjyq është një lajm i mirë për ne dhe shpresojmë që një ditë afër të kthehemi në Iranin ton, në demokraci.